tis din me pregadit ushim. Më duhet para për banes, për fatura. Do më thënë, isha obliguar t'ja paguaj kret ka gjysmë. Më të vërtet më duket se po jetoja me një të huaj. Të nderuar, edhe unë si kur të tjerë deshta të shpalos një tregim nga jeta ime, por do të doja të mbes anonim. Kam qenë martuar 6 vite në Evropë. Ishte i pari sikur se kam tradit. Në fillim nuk kisha probleme, por kur mbeta 7 zën, problemet ja nisen me probleme tjera. Dikë deri vonë nuk kish kur fa respekti. Mendoja se do të ndryshonte për hir të fëmijëve. Ndërko u bëra nën me 2 djem. Por jeta vazhdonte ashtu me probleme sa që edhe maltretojke, fizike. Dilke deri vonë nuk ishte kur fa respekti. Mendoja se do të ndryshonte për hir të fëmijëve. Ndërko u bëra nën me 2 djem. Po jeta vazhdonte ashtu probleme sa që edhe maltretime fizike ja filloj. Por nuk isha dëshirë për shkak të fëmijëve të divorcoja. Derisa nuk mujta mami përballu problemet, u divorcuam. 8 vite mbas asaj kohe isha unë vetëm me fëmijët e mi dhe Zotin. Kretë kohën ja pata kushtu fëmijëve. Ai u kthye prapë dhe filloi të lutet që të kthehet për fëmijë dhe për ne. Unë ndosa që së pari të bisedoj me babain dhe vllau në Kosovë. Ata pranuan. Biseda është kryer me fjalë që nuk ka me maltretime e asmë probleme. Unë pranova dhe mbas 2 viteve ja nisi me ankesa. Ti s'din me pregadit ushqim. Më duhet para për banes, për fatura. Do më thënë, isha obliguar t'ja paguaj kret ka gjysmë. Më të vërtet më duket se po jetoja me një të huaj. Mbasi që vendosa me bisedu për të ardhmen, i thash se duhet për të blerë shtëpi se s'munde me jetu kështu më. Ja nisën apet problemet dhe apet maltretimet. Isha lodhë vetën time për me leju apet historinë e njëtë. E gjitha banesën për mu dhe fëmijet, ati i thash shko me kohë se po më duket ki probleme me psikologji. Tash nuk e di a mos gaboj që ja lejoj fëmijet me i taku. Ju përshëndes nga zemra.